Telebingo. Me lojën dyherë fat ke fituar 80.000 lekë. Telebingo. 65.000 lekë. Ja dhe 1 milion shirë. Hyundai i 10. 13.371.000 lekë. Bingo. 13.922.000. Mos haroni që në treg keni biletën që do të luhet në datën 18 shkurt, ku ju do të fitoni 2 makina Hyundai i 10. 5 udhëtime turistike. Super bingo mbi 50 milion lekë. Do të bëjmë 20 telefonata nga 20.000 lekë të reja. Ne çdo javë vazhdojmë të japim miliona. Luani me Telebingon.